Evertoni i ka shkaktuar humbje në dytë në këtë sezon skuadrës Arsenalit e cila pavashtisht disfatës që ndronë në kryet të tabelës së klasifikimit. Përbalja e së në Godison Park unë bëllë me fitore minimale të vendasve, te kësa mjaftoj goli Tarkovskit, me këtë fitore Evertoni në gjithet në vendin e 18 me po a shpik. Humbje dhe për Liverpoolin e Jurgen Klopp, i cili është në kriz, ku në 4 përbalit e fundit në Premier Ligën Angleze nuk kas një fitore, përbalu Wolverhampton të kushtu me rezultatin 3-0, duke përkejstuar edhe më tej vendin në tabelë. Fitore e Manchester United i cili tash më njitet në vendin e tretë pas triumfin dhe i Crystal Palace me rezultatin 2-1. Leicester po ashtu rikëthu e tek fitoria pas një serie rezultate shë negative, tek sa ja dolin dhe Aston Villas me rezultatin 2-4. Brentford po gëzoj një form shumë të mirë, ku në pes fidat e fundit regjistron 4 fitore dhe një barazim. Dicka e ti ndodhe dhe edhe me Brightonin i cili fitoi minimalisht nda i bërnë muthit, dërko e vetëmja përbalje pa fitues, ishte Newcastle kastë West Ham.